Ilir Meta, si që thash që shfillim, do ishte politikisht për ne një kundështar që s'duhet ndaluar të gaboj më tutje. Ashtu i dizekulibruar për i frikës nga drejtësia, i çoroditur për i disfatës së operacionit antikomtar që bashku dhoqi me tre kaloshtet e tjerë të apokalipsit imaginar, hakrryes dhe qesharak njëkohësisht në pafuqinë e tij, ai është sot faktikisht një aset i vyer politik i kësaj shumice qeverisë. Me atë lloj figurine kërcënuese në presidencë, edhe më të pakënaqurit ndaj nesh do të trëmbeshin ta çonin votën gjetk pas 2 vjetësh. Ndërsa ne do të ishim shumë më tolerueshëm në gabimet tona, pasi krahasuar me atë shëmbulltyr kuptim plot të destruktivitetit opozitar në presidencë, do dukeshim lule në sytë e gjykatësit popull. Mirë po, ne jemi të ndaluar ta përdorim kryetarin e shtetit si një gogozhel për të trëmbur zgjedhësit e pakënaqur ndaj nesh, dhe jemi të detyruar ta ndaloj Ilir Metën të gaboj më tej. Sepse për ne, digniteti i këtij shteti është më i rëndësishëm se sa çdo interes partijak apo kalkulim elektoral. Ilir Meta duhet hetuar dhe ndëshkuar deri në fund nga ky kuvend, dhe reagimi ynë ndaj tij si deputet të këtij kuvendi duhet jetë frontal për te i dallimeve tona politike. Dhe në emër të kushtetutës, demokracisë parlamentare dhe vetë dignitetit të shtetit shqiptar, në këtë pikë graviteti i parimeve themelore të kuvendit, që na mbledh si përfaqësues të popullit, është një emërues që duhet na bashkojë natyrshëm në vendim dhe në veprim, pavarësisht çdo interesi politik që natyrshëm na ndan. Ilir Meta nuk është më thjesht kundështari i njohur i qeverisë. Ai sot është armiku i hapur i vetë kushtetutës së Shqipërisë. Nuk është më thjesht frymëzuesi i ofensivës destruktive kundër zgjedhjeve të drejtësisë. Ai sot është armiku i deklaruar i vetë Parlamentit të Shqipërisë. Nuk është më thjesht politikani i friksuar deri në palcë nga reforma e drejtësi. Ai sot është vetë shëmbulltyra e tërbimit të të trëmburve nga drejtësia, i cili edhe me shtrirjen e rrezës së agresionit tij mbi miqt dhe partnerët amerikan dhe europian, na turpron të gjithëve, ne këtu si deputet, edhe ty, si qytetar, si popull, si shtet. Si mund të ketë Shqipëria e sot? Shqipëria NATO, Shqipëria kandidate për Bashkimin Evropian, një kryetar shteti që duket si një aktor komik që imiton presidentin e Republikës. Një kryetar shteti që kur flet seriozisht të bën për të qeshur dhe kur flet me të qeshur të bën për të qarë. Një kryetar shteti që parafituron veten si një vojëkush me kravat mbi çatinë e ambasadës Bashkimit Evropian dhe që imagjinon ambasadën amerikane si topin ku vendos gjoksin e tij prej mit sokoli me kostum banjëri. Si mund të ketë Shqipëria e sotme? Një kryetar shteti që arrin sot në konferencë për shtyp se është gati të përballet me testin e shëndetit mendor. Çka në fakt nuk ja ka kërkuar askush, edhe pse askush nuk ka mbetur pa pyetur veten se mos vallë ky njeri është realisht i ikur nga mendja e kokës. Por kjo pyetje nuk çon askund, madje mund të çojë në drejtim krejt gabuar. Smundja e vërtet e këtij kreu shteti të futur
në Qorsokaku, në Inatit pa krena, është ajo ati personajit Dostojevskit, i cili gënjen vetën për të gënjur tjerët. Si til, a i nuk është gënjështar, po është i smur. Sfida më e madhe morale në jetë, thot Dostojevski, nuk është mos gënjesh të tjerët, po të mos vetë gënjesh. Sepse duke u vetë gënjur, njeri u vjen në i pik, ja këshu si Ilir Meta, që nuk e kupton më, ku mbaron për jetimi i botës brënda kokës vetë, dhe ku fillon bota reale, jashtë radakes ti, çka shkakton një çoroditje ekstreme, të marrëdhënieve mes individit të vetë gënjur dhe gjithë dynjallëkut rreth rrodhë. Por nëse Ilir Meta mund t'ja lejoj vetes të ngatroj tër dynjan, me përqartin e ti mes imaginatës, së arbuar nga frika, e njeriu që shkon për në tropoj dhe i duket sikur kalon nga burgu i spacit, dhe realitetit politik dhe shoqëror, që i përplas në sy, fakte e ndodhi, ndaj cilave i rregon me akta antikushtetuse, zemërimi politik dhe lajthitje institucionale, për të shyer zjarrin në fikje të protestave të dëshpërimit verbër opozitar. Me antidekretin e tij, ai nxiti përhapjen e dhunës në territoret e bashkive drejtuara nga opozita dhe frymëzoi aktet e vandalizmit ndaj infrastrukturës zgjedhore, që nga djegjet kriminale të shkollave deri tek kryengritja groteske e bravave. Ai u kthye nga presidenti problematik i Shqipërisë në tribunin patetik televizjes Haxhi Qamiliste kundër zgjedhjeve, duke fyer dhe miqtë e Shqipërisë me reagimet e tij dumbabiste ndaj përfaqësive diplomatike në Shqipëri dhe me letrat e tij qesharake drejtuar autoritetet larta ndërkombëtare, si të ishte qytetari digital që i ankohet doktorit për vjedhjen e mbathjeve detit nga narkopolumbarët e Gjirit Lalzit. Shkarkimi nga detyra e lartë e kreut shtetit e këtij personazhi, i cili erisolli në skenën e historisë son si president Haxhi Qamilin me vulën e tij proverbiale të kompanisë së eksport-importit kafes, është një lëvizje me detyrim përcaktim e këtij kuvendi. Dhe është një detyrim i çdo deputeti që nuk e ka harruar betimin për para kuvendit. Ilir Meta nuk e ka mbushur kupën, po e ka derdhur dhe vazhdon të derdhur atë për dit, duke na dhënë çdo dit një arsye për të ndjerë të keqardhur, për të si njeri të neveritur me të, si politikan dhe të alarmuar për ti, si mbajtësi i vulës lartë që ka humbur drejtën tjetë. Por natyrisht, ndryshe nga Ilir Meta, që i ka kërcyer shtetit për sipër si tishtë një tank armik, dhe që e përdor firmën si bombë për ta hedhur atë në erë, ne nuk mund ta përdorim fuqin absolute të kuvendit Shqipërisë mbi presidentin e Republikës si topin e Mato Grudës mbi Sarajet e Merefizit. Me zakon, Ilir Meta duhet shkarkuar që është në ditë gjohet si raket anti-amerikane nga tava e Koranit të Faros në Pogradec, drejt avionëve imaginar të juntës ushtarake amerikano-shqiptare mbi palatin prezidencial në Tiranë. Por me ligj, ai mund shkarkohet vetëm pasi komisioni hetimor parlamentar që votojmë sot të kryej detyrimin kushtetues të hetimit të fakteve, dëgjimit të dëshmive përkatëse dhe raportimit përpara kuvendit të përfundimeve të hetimit mbi shkeljen e rënd kushtetues. Ndryshe nga Ilir Meta, që zgjodhi shëmbullin e forcës destruktive për interesa politike dhe vetjake, ne kemi zgjedhur forcën e shëmbullit ligjor dhe demokratik në mbrojtje të interesit kombëtar dhe dinjitetit të shtetit shqiptar. Krenardhët pa lëkundur në këtë zgjedhje të drejtë dhe të qartë, ne do të respektojmë edhe në këtë rast deri në fund kushtetutën, ligjin, shtetin.
Në mbyllje të kësaj fjale, duke u bërë apel të gjithë deputetëve ta votojnë ngritjen e komisionit posaçëm hetimor, pikërisht në emër të interesit kombëtar dhe dinjitetit të këtij kuvendi, i bëj dhe një thirrje publike Ilir Metës, të reflektoj dhe ta grumbulloj veten e shpërndar e ta mbledh brenda kornizës së përgjegjësive dhe kompetencave të tij. Të ndërpres çdo sulm kundër përfaqësive diplomatike të Shtetit Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Të ndërpres çdo sulm ndaj parlamentit, të cilin s'ka dyfek prezidencial, që e cënon në legitimitetin e vet, siç nuk ka dekret Molotov që ja shkurton mandatin e tij. Të ndërpres aktivitetin e tij të palishëm politik kundër qeverisë Republikës së Shqipërisë, me të cilën duhet sillet siç e kërkon kushtetuta, jo siç e urdhërojnë zërat e brendshëm të realitetit imagjinar ku është transferuar së fundmi. Mirë do ishte të ndalonte dhe përgojimin e figurave heroike të historisë këtij vendi, sepse paralelizmat mes tyre dhe figurës së tij keq informojnë brezin e ri dhe stimulojnë agresivitetin e ignorancës ndaj shoqërisë dhe shtetit ligjor. Por kjo mbetet sidoqoftë një vërejtje miqësore. Duke uruar punë të mbarë dhe të frytshme Komisionit Hetimor Parlamentar, si dhe duke uruar që në emër të kësaj Republike Parlamentare çdo deputet ta votoj ngritjen e tij për të mos zhytur veten e tij në batakun ku Ilir Meta kërkon ta zhys në imagjinatën e tij këtë parlament, unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen.